Dhe tani me ne në studio është Zim Hyseni, në kryetari i Partisë Socialdemokrate, parti kjo e cila ka pasur një aktivitet gjatë ditës pra në veturën e ministres së punëve të jashtme. Zim, faleminderit për kohën. Faleminderit juve. Dhe si shpjegohet aktiviteti i sotshëm? Cila është arsyeja që ndërmarret një aktivitet të tillë ku në veturë shkruat akronimet e ushtrisë ligjtare të Kosovës? Po, të pas parasysh qëndrimet që ka pas kjo qeveri prej fillimit, ka shi edhe gjykatës speciale, po edhe në përgjithësi ka shi UÇK-s, atëherë ne kemi vendosur që akronimin UÇK me shkru te vetura zyrtare e ministres Donika Gërvalla. Kjo gjë nuk është e lidhën, aksioni jonë nuk shpjegohet edhe nuk është ndërlidhur thjesht me diskutimet e ditëve të fundit që kanë të bëjnë me garancën ose jo për krerët e ushtrisë ligjtare me mbrojtje liri. Apo konsideroni se kjo ministre me qenë edhe një ministre tjetër ose edhe vetë kryeministri. Apo konsideroni se e kanë harruar ushtrisë ligjtare të Kosovës këtë rast? Këshire, janë në sinkroni veprimet e kryeministrit edhe të ministrave tjerë karshi UÇK-s. Ka mujtë shumë letë me qenë Albulena Haxhiu, që para një jave e ka deklasifiku, do me thonë, shifrën edhe të dhonat mbi mënyrën edhe pagesat e avokatëve. Ky veprem... A do të ndërmirët veprem edhe ndaj zonjës Haxhiu në këtë rast? Na nuk përjashtojmë, do me thonë, veprimet tilla, mirë po i bojmë ato kur e shohim të përshtatshme edhe se konkretisht ishte vetura zyrtare e zonjës Gërvalla? A u nxitet nga to deklaratat e fundit? Sepse deklaratat e fundit të zonjës Gërvalla, në fakt, do me thonë, janë në mënyrë strikte, mohuese. Vetë fjalë për këto deklaratat që i ka bërë vite më parë, në fakt. Këto deklarata i ka bërë vite më parë, mirë, po ajo është konsistente edhe para 2 ditëve. Do më thonë, mas emisioneve që ishim për para 2 ditëve, ajo reagoj edhe tha që po, unë do të kërkoj drejtësi edhe do të vazhdoj, do më thonë, e mbrojti qëndrimin e saj të dhomë para një kohë. Dhe pse konsideroni se jo të drejtë, pra nëse një ministre punëve të jashtme thotë, do të kërkoj drejtësi? Po ka të bëjë ndërlidhet gjithçka me një farë forme këto me dëmtimin e UÇK-s. Si histori, si ngjarje. Shiko, tash çështja është çka e konsiderojmë na të rëndësishme në arenën ndërkombëtare. Kosova nuk mundet me qenë e suksesshme jashtë në diplomaci nëse është e shpërftyruar për smrenda. Sepse suksesi diplomatik është vetëm shpërfaqje e potencialeve tuaja të brendshme zhvillimore. Tash, në kohën kur na po flasim për një dialog ku pritet me marrë pjesë Kosova, në kohën kur temë këto kanë me qenë po ashtu çështja e luftës, reparacionet dhe krejt këto tjera, në këtë kohë ministria jonë e jashtme, do me thonë, është në pozicionin e mohimit të, nëse mujna me thonë, ajo që quhet arsye pse Kosovës i takon liria. Prova pse Kosovës i takon liria është UÇK-ja. Edhe është pikërisht në këtë drejtim, ministra jonë e jashtme ka godit. Edhe nuk është vetëm ministra jonë e jashtme, njëjtën gjë ka bëu Albulena Haxhiu. A rëndon faktin, nëse po vlerësohet se është dëmtuar, a rëndon faktin që zonja Gërvalla është ministre e punëve të jashtme? Po, patjetër. Megjithatë, kryeministri doli krah përmes një statusi duke thënë se zonja Gërvalla mbronda afirmon luftën e UÇK-s. Si keni para reagimin e zotit Kurti? Kryeministri është i tillë, siç e njohim, domethënë pozicionet e tij politike janë gjithmonë të lidhura me ku gjendet ai. Dhe jo me asgjë objektive të cilën mund me gjyku krejt mënyrë të njëjtë. I njëjti është e njëjta UÇK. Megjithatë edhe deklaratat kanë qenë para shumë vitesh, pse edhe nuk ka qenë aksion në një veturë personale. Është e njëjta UÇK për të cilën për para një viti Albin Kurti thoshte që jo që nuk po sulmohet UÇK-ja, thoshte madje që është UÇK-ja që po sulmohet dhe është shteti, qeveria Abdullahotit që s'po bën asgjë. Edhe thoshte që në fakt është shteti i cili duhet me organizu mbrojtjen. Shikojeni, është dita e arrestimit të krerëve të UÇK-s kur Kurti ka qenë në opozitë, apo ju kujtohet. Edhe në atë kohë, do me thonë, ai thotë që është shteti që duhet me organizu mbrojtjen. Qëndrimi i tij sot është në rastin më të keq abstenus, kurse në fakt është mohus
deri çka kemi pas Në sot. çka lëmë që është mohues, sepse a përbën vetëm fakti që janë deklasifikuar dokumentet ku shihen pagesat për avokatët mbrojtës, apo në çfarë forme po mohohet kjo? Cili është problemi juaj me deklasifikimin këtë fakt? A i shërben transparencës apo ku është problemi? Shiko, puna, domethënë deklasifikimin duhet me po kështu. Cila është arsyeja dhe pse po bëhet? Në deklasifikime, na e dim që ka një pjesë e mirë e njerëzve që cilve, do me thonë, propaganda e vetëvendosjes po ju fryn vesh, edhe kjo propagandë thot që kjo propagandë është për nga përkufizimi, për nga natyra, është anti-UÇK, e kësoj propagandë, këtij lloji elektorati, vetëvendosja i fryn vesh, e ju thot të njëjtit që i durum me korrupsion, të njëjtëve tash po na duhet me u pagu edhe mbrojtjen. Do me thonë, është kjo lloj propagande që është jashtëzakonisht Kush e thot këtë? Kush? Kjo lloj propagande ekziston në Kosovë tash e sa kohë. A është ushqyer në kuptimin sa keni qenë pjesë e vetëvendosjes? Jo. Në sa kemi qenë na pjesë e vetëvendosjes, ju më thuni mu çysh është ushqyer, edhe unë po të përgjigjna. Mirë po, veç po ju pës, pasi që ju po insistoni që është një propagandë që bëhet. Po, nga kush bëhet, pse bëhet? Shiko, domethënë ndarjet e vjetrat pas luftës, midis çka është quajtur krahu i luftës, atë çka është quajtur krahu i paqes, ekzistojnë e vazhdojnë me ekzistu edhe sot. Njerëzit nuk është se e kanë rru aq shumë menimin për historinë. Edhe te lëvizja vetëvendosje e kanë gjetë adresën politike. Krejt njerëzit që janë mohues ndaj UÇK-s. Këto duhet me pas parasysh. Krejt njerëzit që dikur e kanë gjetë adresë politike LDK-n për mohim të UÇK-s, sot janë pjesë edhe janë mrena lëvizjes vetëvendosje. Nëse themi kështu, ose nëse a mund të themi emrat e atyre që e mohojnë. Nëse ka një emër i lëvizjes vetëvendosjes që e mohon, pra tani që është pjesë. Jo, i shohim, na i shohim kush udhëheq me lëvizjen vetëvendosjes. Po ministra, i shohim kush është, cilat janë figurat kryesore të lëvizjes vetëvendosjes. Megjithatë, ish kryetari i grupit parlamentar të vetëvendosjes politike e UÇK-s vetëvendosje. Ku është? Do me thonë, nuk e kemi asnjë figurë publike politike e cila mujna me thonë që është trashëgimi e rezistencës. Asnjë. Ka qenë Recep Selimi, mo nuk është. Libur Naliu është thjesht përsëritës mimik i Albin Kurtit, kur gjë më shumë. Është vetëm kaq. Dhe le t'i kthemi edhe, do me thonë, hajde e shohim këto. Kush janë ata? Edhe pse ka përfundu lëvizja vetëvendosje. Brenda lëvizjes vetëvendosje janë edhe ish figurat e LPK-s. Kush janë ata? Ku janë? Deputet. Ku janë? Janë një deputet ose dy janë. Sa deputet janë? 60. Gjithë ministrat. Zavendës kryeministri. Ministrat. Do me thonë, ish figurat të UÇK-s në vetëvendosje i gjenë maksimalisht zavendës ministra. Nuk ka më shumë. Nuk ka ma shumë, edhe kjo flet diçka. Apo jo? Edhe kjo e ka një varë sensi interesant. Në kohën kur ishin të UÇK-s, ishte edhe lëvizja vetëvendosje që i kritikante, i akuzante shumë, se po... Unë menoj që ka bu mirë atëherë, pjesë asoj kom qenë edhe une, edhe veç menoj që dosh me rujt këtë konsistencë. Dosh me rujt këtë... Unë kom marrë pjesë për para në protesta kundër gjykatës speciale. Edhe kom me marrë, kom me kundërshtu prapë. Në me thonë, mirë po, çështja është që UÇK-ja duhet me i te i kalu pozicionet partijake, gjatë e cila nuk po arrihet me u bo. Në me thonë, Albini, kur ka qenë në opozit, ka thonë, UÇK na nuk e dorëzojmë, madje i mbrojmë na, as nuk i qojmë në Hagë. Një vetë për para se me fitu zgjedhjet, tha Hashim shkon në Hagë. Dhe me thonë, ndërkohë... Cili do duhet vdishte veprimi tash i në fakt vetëvendosjes pasi që është në pushtet? Po, veprimi i lëvizjes vetëvendosje në pushtet, për bindjen time duhet të ishte drejt spari me pa krejt mundësit juridike që i ka shteti për me siguru mbrojtjen më të mirë, edhe së dyti duhet me pa cilat janë mundësit juridike edhe ligjore për zhbërjen e kësaj gjykate. Nuk duhet asnjëherë me undal përpjekja për me zhbo këtë gjykatë. Pse? Sepse dikush mundet me thonë, kjo gjykatë me gjithatë është votu pe i vetë kuvendit Kosovës, edhe pe aty në partive politike që sot për kundërshtojnë edhe në një farë mënyre kanë pësu ma shumëte. Vetëm të përfundaj të lutëm. Kuvendi e ka votu edhe kanë votu edhe ato parti politike që kanë pësu ma shumëte me arrestimin e krerëve. I referoni PDK-s. Kjo është e vërtet. Edhe unë menoj që PDK-ja ka bojë gabim jashtëzakonisht madh në atë kohë kur votu. Po pra, mirë po, në anën tjetër, për shkak se u bo një gabim, atëherë kjo s'do të na duhet me majtë qëndrim çka është mirë për Kosovën, jo veç me thonë, unë s'kom faj.
Po keni reagimin ndërkombëtarëve kur u tentu zhbërja? Në atë kohë, të lutem, kur është themelu speciale, arsyeja kryesore ka qenë raporti i Dick Martit, apo jo? Edhe hetimi për trafikun e organeve. Ka qenë jashtëzakonisht vështirë në krejt atë lloj propagande ti më thon unë nuk pranoj as mu hetu për këtë kremç njerëzor. Ndërkohë në këtë atmosferë është votu specialja. Pas kësaj kam përfundu ato edhe sot, dhe me thonë, e ki tok fjallshin ndërmarrje e përbashkët kriminale, për UÇK-n. Edhe ka përfundu në gjyq ndaj UÇK-s. Dhe që në asnjë vend nuk përmenet ky është transformimi i madh. Apo jo? Atë shumë është transformu, çka është prit me qenë gjykata speciale, me çka është sot ty të lindë drejta me thonë, unë s'kam votu për këtë gjykatë. Apo jo? Dhe me qenë se përmendet mundësinë juridike, zotë Hyseni. Dihet që kjo është një çështje goxha ngatruar juridikisht, le të themi kështu, për ta zhbërë. A shihni mundësi nga perspektiva e Partisë Socialdemokrate, a shihni mundësi juridike që të zhbëhet kjo gjykatë? Pasi që kjo është votuar me 2/3, është votuar me ndryshime kushtetuese dhe këto 2/3 a mund të garantohen prap apo a ka ndonjë mundësi tjetër për ta zhbërë? Për bindjen time problemi kryesor është spari që nuk ka vullnet politik për me bë diçka tillë. Jo për me zhbo këtë gjykatë. Nuk ka vullnet politik as për me siguru mbrojtjen më të mirë juridike dhe ligjore. Domethënë, krejt arsyeja pse janë deklasifiku ato shuma është për me nxit këto përçarje shoqënore. Kjo është arsyeja. Domethënë, vende tjera, Kroacia që ka konsideruar të rëndësishme nuk ka bë deklasifikime. Po në fund ka arrit Antegotovinën me shkollë të pafajshëm. Kroacia kishte angazhuar dhe një avokat që ta mbronte shtetin. Po pra. E ndërkohë, një gjatë tillë, unë nuk pres që ka me bo kjo qeveri prej çka ka bo deri tash, shpresojna me na befasu për mirë. Edhe një pyetje, me qenë se po i përmendim çështjen e deklasifikimit. Çfarë problemi mund të paraqet nëse e dim ta zëm Pierre-Louis Prosper, që është avokati, tha që llogaritet për një për juristëve eminent të fushës drejtës penale. Çfarë problemi ka nëse tregojmë se sa para janë paguar për të? Apo për Ben Emerson që mbron Zënveseli, gjithashtu është një prej figurave eminente të fushës drejtës penale. Unë nuk e di sa e dëmton kjo procesin edhe ato që quhet barazimi midis palëve. Sepse kështu është diskutuar. Që mund ta zgjeroj strategjinë e mbrojtjes, ta zbuloj. Kështu është diskutuar. Domethënë, edhe besoj që avokatët duhet me i pyet për këtë punë. Mirë po, për çka na e dim me siguri është kjo gjë ka ndodhur pa u konsultu as avokat. Apo jo? Edhe kjo veç tregon për mungesë të konsideratës për këtë punë. Kjo është mungesë e konsideratës. UÇK-ja nuk është, domethënë, hajde transparencë se janë taksa paguese qytetarë dhe duhet me ditë ku po shkojnë parat. Apo, do me thonë edhe në fund, na e dim ku po shkojnë parat, edhe tu e ditë ku po shkojnë parat, bëjmë llogari edhe flasim për flasim për kalkulime dhe për kosta. Ama në anën tjetër, na po flasim për UÇK-n, që është kosta shumë më e madhe, edhe është llogari që zbohet, që nuk ka çmim. Problemi është që e njëjta logjikë edhe 98 në kon. Shumë kush ka bë llogari, edhe ka thonë është ma mirë mos me nis luftën. Apo jo? E njëjta logjikë është sot. Të njëjtëve njerëz po ju fryhet në vesh sot, me ju thonë, këshërne, po paguajna shumë. Është e njëjta gjë që po na përsërit. Kjo çështje, zoti Hyseni, për këtë çështje është një ligj dhe janë garantuar 20 milion euro. A nuk do të mjaftonte, le të themi, janë ndarë 20 milion euro, le të raportohet për ato 20 milion euro që janë ndarë pa i specifikuar shumat se kujt sa janë paguar. Unë so e di ashtu ka qenë. Unë so e di ashtu ka qenë, po deklasifikimi shkon për te kësaj. Se nuk e di a e vlen munal atë shumë te kjo. Mirë, po ashtu ka qenë. Me qenë se do e kalojmë këtë pjesë, sigurisht kemi tema tjera për të biseduar, është një prej çështjeve më interesante është puna e dialogut, çështja e dialogut. Dhe patëm sot zëvendës kryeministrin në raportim, i cili tha se kemi lyp dokumente në katin e dytë, në katin e tretë dhe që e bën me dije që dialogu do të rifillojë në qershor. Si e shihni qëndrimin e qeverisë dhe lëvizjes vendose karshi dialogut në këtë fazë? Unë e pash shumicën e diskutimit në Komision Bestrik Bislimit. Është ajo arrogancë që e kom pa dhe e kom njoftë edhe më herët. Veç puna është që ajo është sot në kryet një procesi. Edhe kjo është që duhet me na shqetësu krejtve.
Besnik Bislimi, dhe më thonë, në mënyra që shusëll atë tregon që në fakt a i ndjen përgjegjësi veç ndaj Albin Kurtit, mënyra që shusëll me deputet për ball atë, do më thonë, nuk i takon, do më thonë, a i undike i detyrum veç ndaj Albin Kurtit, thoj ke ndaj juve nuk përgjigjet. Të ndalemi tek pika tek përmbajtja e dialogut. Është çështja e negociatave, çështja e dokumenteve, se a janë dorëzuar, ka mjaftueshëm dokumente apo nuk ka. Dhe si e shihni çështjen e lëvizjes së vendosje në raport me dialog. Shiko, lëvizjave të vendosje, do më thonë, çka po lexoj unë soi përket procesit është spari. Lëvizjave të vendosje po futet në një proces. Po futet në një proces që është, për hir të vërtetës, për shkak që e ka pas të pamundur me reflektu mbi vetën, po futet në një proces që është në një farë mënyre shpërftyimi e arsyes së themelimit. Po futet në këtë proces edhe po dën me kriju një përshtypje që na po futemi, por mirë po nuk do të... I referoni mbrojtjes së Pakos Atisarit që dhe zoti Kurti e përmendi. Po thuajnë, mirë po nuk do të jetë njëjtë. Në fakt, Kosova po futet në një proces i cili është proces i ndërmjetësuar prej parimeve të Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian nuk garanton, as nuk e paragjykon që procesi ka me përfundu me njohje. Kjo është prej parimeve të Llajçakut. Edhe për shkak se i kemi 5 shtetet mosnjohëse të BE-s, apo. Mirë po, ky proces, tu e po edhe mënyrën që është funksionon Bashkimi Evropian, ata llogarisin arritjen e një marrëveshje e progres. Çka quhet progres për neve? Arritja e një marrëveshje mbi formimin e asociacionit. Nëse Kosova shkon në këtë proces edhe nuk arrin me siguru njohje, a ka me pas zërim të krejt procesit ajo. Për një gjotë tillë nuk na ka fol deri sot askush. Zoti Bislimi tha se nuk do ketë nivel tret për shtetin Kosovë dhe se do të kërkohet një prej pika do të garantohet. Kjo komu po do të kërkohet që të njihet Kosova si shtet. Po mirë, do të kërkohet, mirë po në fjalimin e tij në Bruksel nuk ka pas kërkesë për njohje. As prej Kurtit në Parlament Evropian. Nëse i shehni ato parimet që ka. Tjetër gjë ka fol Besnik Bislimi këtu sot, tjetër gjë ka fol zotni Kurti në Parlamentin Evropian. Katër qëndrimet e tij për dialogun asnjëna nuk e përfshin, po flas ka fol në Bruksel. Asnjëna nuk e përmend njohjen e realitetit që do të thotë ne jemi të pavarur. Jo, nuk do të thotë. Në fakt nëse i referohet Pakos Atisarit, pse po shkojmë në dialog pro? S'kemi nevojë me shkuar. Për t'i dhënë zgjidhje, dim vetë pse po shkojmë. Jo, të lutem. Njohja e realitetit edhe. Njohja e realitetit edhe njohja formale prej Serbisë nuk janë në njëjta gjë. Domethënë, na nëse e konsiderojmë që jemi të pavarur dhe nuk na duhet kur gjë njohja, s'kemi pse. Çfarë realiteti tjetër mund të jetë Serbia në këtë rast? Jo. Njohja formale është diçka që duhet me u përmend. Nuk ka nevojë me u nënkuptu. Është përmend gjithmonë deri tash. Apo jo? Edhe një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Tani, përbindjen time procesi po shkon drejt formimit të asociacionit me kompetenca ekzekutive, që shkon përtej asociacionit cilin e pat nënshkru Hashim Thaçi e pastaj Isa Mustafa, edhe ky lloj asociacioni prap nuk do të na sjellë njohje. Përbindjen time kënej po shkon procesi. Çfarë asociacioni tutje kësaj çfarë është nënshkruar? Eksterioritet për kishat? Jo, në asociacion nuk përfshihet eksterioritet, është gjë tjetër, është gjë tjetër. Mirë, po atë që po thoni ju se do të ketë përtej asaj, çka do të ketë më shumë? Çka do të ketë më shumë do të forma të ndryshme të ndarjes pushtetit që janë të pushtetit të tretë, nivele regionale të pushtetit, do të, domethënë, çka diskutohet është kryesisht domethënë nivele të ndryshme të autonomisë, të cilat kanë me pas lidhje dyanshme me Kosovën dhe me Serbinë. Duke referuar se s'kam dokumente për boll. Procesi por ashtu çanej nuk sjell njohje që ky proces sepse Bashkimi Evropian nuk e ka asnjë atu në dorë për me garantuar njohje. Çfarë do të bëhet? Të ndalohet procesi? Përbindjen time na duhet me qenë gjendje me folë njërë të sinqert me vetën. Nëse e konsiderojmë gjonë ma të rëndësishme në këtë moment njohjen apo jo. Nëse nuk na duhet njohja, nuk kemi pse nisemi. Edhe nëse njohjen e konsiderojmë të rëndësishme, atëherë duhet me folë mirë se cili është kompromisi që jemi në gjendje me bo për njohje. Sepse ata që thojnë, na po shkojmë për njohje, ndërkohë po nisna me kushtetut në dorë është ma mirë mos konis. E njeni zoti Kurtin, keni qenë bashkëpunëtori i tij. Keni qenë bashkëpunëtori i tij. Besoni se do të bëj kompromise zoti Kurti? Po. Çfarë kompromise? Unë jam i bindur. Pse besoni? Sepse përgjatë këtyre viteve secili qëndrim i tij ka ndrru.
Do të thonë, edhe mujna me fillu me bo enumeracion sa përket këtyne ndryshimit qëndrimeve, prej planit atisarit, prej jo negociatave të vendosje, krejt këto. Mirë po, çka po besoj që është jashtë e rëndësishme me thonë është që njohja, nëse njohë, do me thonë, a është rreziku i vetëm që na ka nosët neve një lloj shkëmbimi territoreve edhe asociacioni, apo në fakt neve po na dëmton edhe status quo-ja. Sepse ata që thonë, nuk japim, do me thonë, për njohje nuk japim asgjë, ata janë të thonë, na vyn status quo-ja. Edhe për bindjen time, status quo-ja është gjoja më e dëmshme. Po në fakt jemi mes dy zjarreve. Me pas i bia ajo fjala popullore, hypse brava, drypse brava, kështu i bie. Domthon, çështja është nëse na jemi për status quo-n apo jo. Nëse status quo-ja është për neve e dëmshme. Për bindjen time status quo-ja është gjoja më e dëmshme. Sepse status quo-ja, domethënë, balancat ndërkombëtare janë në ndryshim të vazhdueshëm. Edhe ndërkohë ne kemi një konflikt të hapur. E fundit zëndësin edhe për shkak kohës me qenë se po e përmeni status quo-n. A ndjeni veten, qoftë edhe jo, qoftë si pjesë tani e PSD-s, por edhe sa keni qenë pjesë lëvizjes vetëvendosje, përgjegjës për këtë status quo, sepse për negociata është thirrur që nga viti 2011 i keni kundërshtuar. Dhe asnjëherë s'ju keni bashkuar një procesi të dialogut si opozit në atë kohë. Si opozit në atë kohë jo. Dhe ka provuar kjo status quo që jemi edhe sot. Ti mund është pjesërisht me pas drejt, po si PSD na ju kemi bashku procesin. Zotë Ahmeti, në krye të një grupi që doli të jetë jo kushtetues në fakt. Doli të jetë jo kushtetues, po ai grup ashtu siç ka qenë, ka sjell platformë ku vend që para kësaj pike megjithatë keni qenë kundërshtues të dialogut. Ndërkohë sot kemi nisjet procesit në Bruksel, edhe nuk ka asgjë, na nuk i dim qëndrimet që i ka marrë qeveria atje. Nuk ka asgjë. Ai grup atëherë megjithatë ka pas raportim dhe ka pas votim të platformës. Platformë ende nuk kemi prej qeverisë. Edhe po thojnë, e kena shty dialogu nuk është prioritet, e kanë shty 2 muaj, kanë me nisën qershor, edhe pe konsiderojnë që, do me thonë, i majtën premtimet. Në fakt, ky është veç një lloj tallje me publikun. Zoti Hyseni, sigurisht do të kemi të flasim edhe me shumë tema, por kjo është koha e bisedës. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.